Me mbrëma dhe mirë se u gjejmë. Kjo është rubrika Dosja Investigative në Channel One. Zakonisht, unë jam në karrigen tjetër i ullur, dhe këtu jam ullur unë, është ullur Ediona, që më fton mua për të prezentuar temën. Por sot le të themi që është një edicion special i Dosjes Investigative, dhe unë jam ullur në vendin e Edionës, dhe në vendin tim kemi ftuar gazetarin dhe analistin Kastriot Myftaraj. Pse është ndruar, me mbrëma kaçe dhe mirë se erdhe. Pse është ndruar programi për ditën e sotme? Për shkak të një padije që na kam rritur në redaksinë e Channel One. Padinë kaçi na ka bërë zoti Vladimir Kosta, ndaj të cilit neve kemi bërë një temë investigative. Ish deputeti, se e thekson vetë në padi që jam ish deputeti. Ish deputetit Vladimir Kosta, biznesmenit Vladimir Kosta, ndaj të cilit ne bëm një emision, disa emisione më saktë, rreth një ankese të disa banorëve tek ish kinema Alidemi. Banorët ka që ta rikujtojmë dhe shikuesve, e blen një pronë nga në vitin 1957, konform rregullave ja blen shtetit. Me ardhjen e demokracisë, na u ngritën disa anglezë që pretenduan se ishin pasardhësit e konteshës Carnarvon, të cilët pretendonin pronësinë në asaj toke. Me disa gjyqe e fituan dhe tashmë këtë pronë e ka bler Vladimir Kosta bashkë me zotin Mirton Lika dhe kërkojnë që banorët i nxjerrin nga shtëpia ku ata e kanë bler me lekë shtetit shqiptar. Ne këtë temë bëm, ankesën atyre banorëve trajtuam dhe nga burimet tona që janë edhe pranë bizneseve të Vladimir Kostës, mësuam shumë ditë përpara që kjo akt padi po hartojnë ndaj nesh. Dhe realisht zoti Kosta e mbajti fjalën dhe në datë 4/12/2018 e ka depozituar pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë, ku ka paditur shoqërinë Channel One me objekt shpërblim dëmi jo pasuror në masën prej 20 milion lekësh të reja. Kërkon 200 milion lekë të reja. Ndër të tjera thuhet 200 milion lekë të vjetra, më falni. Se pastaj thot shpif. Nuk ishte lapsus, mor, ishte lapsus. E të reqë ishte lapsus. Ndër të tjera, tek faktet dhe rrethanat e zotit Vladimir Kosta, ku e ka bazuar akt padin, thuhet, bashkë me shtetasin Mirton Lika, jemi bashkëshortak në një numër sipërmarrjesh, si dhe bashkëpronar në një sipërfaqe truarlli për 1311 metrash, në të cilat ndodhet dhe një ndërtesë. Ish kinema Alidemi e thekson këtu. Ajo që ne duhet ta pyesim si fillim zotin Vladimir Kosta është të lutem shumë, të lutem pa të rënë në qafë, na trego se ku ndodhet ish kinema Alidemi, se aktualisht unë di që aty ndodhet vetëm një parkim. Ku ndodhet ndërtesa, se ish kinemaja s'ndodhet, ish kinemaja iku. Ndërtesa ku ndodhet? Ndërtesa ish kinemas. Aty nuk ka më një ndërtesë. Gjithsesi, është rafsh kështu. Është rafsh pra, dhe aktualisht përdoret si parkim automjetesh, parkim privat. Edhe për shitje, se vend tabela shitet. Edhe shitje. Shitje tani, kur bëhet për shitje është si salon në natyrë, kështu. Po? Që bje salon automobile është aty pra ku është kinemaja. Si që thot dhe vetë, aty ku është kinemaja. Gjithsesi, për të rikujtuar dhe njerë shikuesve tanë, sepse zoti Vladimir Kosta na kërkon neve 200 milion lekë, le të ndjekim ankesën e familjes Simo për pronën e tyre dhe të rikthehemi dhe njerë në studio për të lënë fjalën Kastriot Myftarajt për të na hapur syt rreth sa gjërave që as ne nuk i dimë. Në vitin 1937, kjo pronë këtu ka qenë e konteshës angleze Carnarvon, por kontesha vendos që t'ja falë shtetit shqiptar. Dhe në vitin 1957, familja Simo vendos që të blej truallin dhe shtëpin që ndodhet pas meje. Me ardhjen e demokracisë, shteti shqiptar vendos që t'i kthej pronën trashëgimtarëve të konteshës angleze dhe me një vendim fakti, prona këtu i shitet zotit Vladimir Kosta dhe ky i fundit pretendon që përpos pronës së konteshës të marrë edhe pronën së bashku me truallin e familjes Simo. Në fakt, familja Simo ndodhet në një gjendje kolosale. Shtëpisë saj i është shëmbur muri rrethues dhe gjendjen mund ta shikoni nga pamjet.
shtëpinë tonë, të cilën gjyshi e ka bler në 1957 në shtetin shqiptar. Siç e shikoni, Prona ka qenë shtëpia bashkë me truallin përkatës. Pas periudhës së komunizmit, në periudhën e demokracisë, dikush shfaqet, blen një tokë, e cila është toka që është kufitare me pronën tonë. Përveç se ka vepruar dhe kanë nxjerrë certifikata pronësie të çuditshme për pronën e tyre, kërkojnë të përveçojnë dhe pronën tonë. Ndërkohë, kjo pronë, pavarësisht se është në një proces gjyqësor të hapur, personi në fjalë, zoti Vladimir Kosta, përveç pronës që ka bler, do të përveçojë dhe pronën tonë. Prona jonë është një proces gjyqësor të hapur, pavarësisht se ai ka nxjerrë një certifikat pronësie për truallin tonë, të cilën personalisht nuk e kuptoj se si mund bëhet të nxjerret një certifikat pronësie për një truall i cili është në një proces të hapur gjyqësor. Ky person, për mënyrat se si e ka bler, neve nuk na intereson fare, neve duam të jemi të mbrojtur në shtëpinë tonë dhe në pronën që neve kemi. Ne kemi certifikatën të pronësisë të vitit 1957 dhe aktualisht kemi certifikatën e pronësisë të shtëpisë tonë, duke qenë se trualli është në çështje gjyqësore të hapur, automatikisht ne nuk mund marrim një të tillë. Ndërkohë që personat e tjerë si puna e Vladimir Kostës e marrin një gjë. Pra, nderuar Kastriot, kjo është ankesa e banorit, ndaj të cilit ne e nisëm këtë temë për të paraqitur pikërisht faktet që vetë Martini tha bashkë letrat që ne kemi parë, por pikërisht për këtë temë, nderuar shikues, në faqen 7 të akt padis, zoti Vladimir Kosta kërkon 1. Pranimin e kërkesës padis, 2. Deklarimin e të paditurit, shoqërisë që në luan SHA, përgjegjëse për dëmin moral që më ka shkaktuar së rezultati deklarimeve të pavërteta, si dhe veprimeve dhe në kundërshtim me ligjin, me pasoja për personalitetin tim, duke detyruar të më shpërblej dëmin e shkaktuar në masëm prej 20 milion lekësh të reja. Pra, ne kemi shkaktuar disa pasoja personalitetit të zotit Vladimir Kosta, të cilat ky i pasavlerësuar në masën 200 milion lekë. Ne do donim si fillim na thoshte se si e ka matur këtë masë, që dëmi që ne i pasim i shkaktuar, që nga një 200 milion lekë. Se edhe unë që është e vërteta, Kastriot, kur i vajtëm Vladimirit në zyrë për t'i marrë prononcim, kishte edhe një bodyguard aty, edhe kur na pa, na thrit e vetë, për t'u sqaruar, kur na pa, tha, dini më për jashta, tha, nxirrini për jashta. Unë u trëmba shumë aty që është e vërteta, edhe gjykoj që më ka bërë 178 milion lekë dëm. Gjithsesi, këto janë faktet. Unë na thuash që mendon, që s'di më shumë, urdhro dhe akt padin. Kjo është 200 milion që... Faleminderit. Ju çështjes që nga themeli historiku të saj si është e vërteta e kësaj çështje dhe të gjitha veprimet që janë bërë këtë çështje janë nulle void, quhet në gjuhën juridike, ose absolutisht pa vlerëshme sipas kodit ton civil. Për publikun tani. Kontesha Karnavor, Lady Karnavor, ka qenë në një grua e një lordi angles, djalit të cilit Obri Herbert ka qenë mik i madh i Shqipërisë. Sa për dijeni, kur shkoi Ismail Qemali me Isa Buletini në Londër në 1913 për t'i folur konferencës së Londrës për shtetin shqiptar që ishte po krijohej, ishte shpallur pavarësia, kanë ndetur sa kohë kanë qëndruar atje disa muaj në shtëpinë e djalit të konteshës Karnavor, të Obri Herbertit. Është fakt historik. Tani, me qenë se djali i saj vdiq duke punuar për Shqipërinë, Obri Herberti, kjo vendosi t'i lërë Shqipërisë nga 2 dhurata. Një nga dhuratat ishte një truall që e bleu për të bërë një bibliotekë për rinin shqiptar. Dhe u bë aty ku sot është kinema Alidemi, aty u ndërtua biblioteka e parë e Tiranës. Tani, kjo zonja ka qenë shumë të zgjuar, se lordët janë të zgjuar. Kjo i parashikonte të gjitha këto që do ndodhin. Kishte parashikuar dhe Vladimir Kosta? Kjo kishte parashikuar që do ndodhte me shtetin, në shtete si Shqipëria dhe shiko që bën kjo.
kjo krijon një fondacion. Blen një truall me sipërfaqe mbi 311 kilometra katrore, mbi 311 metra, dhe krijon një fondacion. Herbert. Sakt. Dhe këtë fondacion i lej një shumë parash kjo, Po. 20.000 pound, kështu fragari, më falë, 20.000 ishte ndërtesa, i le 20.000 ishte vlera e ndërtesës. Pra, i le një shumë fondacionit që të mirëmbaj biblioteka. Shpenzimet e veta. Dhe, kur u krijuar fondacioni, është botuar në fletoren zyrtare, dhe, me qenë se ka qenë një dhurat për shtetin shqiptar, një dhurat e patjetërsueshme, tu duhet të kemi parasysh, që ka qenë një dhurat për shtetin shqiptar. Dokumenti thot, kapitali original si pas aneksës dhuruar prej konteshës Karnavon nuk mund të preket përveç rasteve të nevojës domosdoshme dhe vetëm në masën deri 5% me vendim të Këshillit administrativ. Por, derisa të vetë në vend kjo pjesë, asnjë sasi tjetër prej kapitalit nuk mund preket. Pra, nuk e thot aty që mund ta marrë Ladi pronën? Një minutë tani. Kjo, ja jep shtetit shqiptar këtë pronë me, ja dhuron pra, shtetit shqiptar me kushtin që të përdorej për qëllime edukacionale, për bibliotekë. Nëse shteti shqiptar do të ndryshonte destinacionin e humbte pronën. E qartë. Tani, shteti shqiptar ka vepruar me seriozitet në atë kohë. Fondacionin e ka firmosur kryetari i shtetit, aktin, dokumentin, e ka firmosur kryetari i shtetit, që atëre ishte mbreti, zogi i parë. E ka firmosur kryeministri, që ishte Koço Kota, dhe ministri i drejtësisë, Tomaro Llogaj. Dhe shikoni tani në këshillin që u krijua për të administruar fondacionin Herbert. Punët e fondacionit. Në këshill ishte Mehmet Konica, vllai Faik Konicës. Ishte Fuat Aslani, ishte ambasadori i Shqipërisë në atë kohë në Londër. Ishte avokat Suat Aslani, avokati Qemalstafës në gjyqin e komunistëve. Qemalstafën e mbrojti avokat Suat Aslani. Ishte deputet Asim Jakova dhe ishim pasaj ex officio drejtori i gjimnazit shtetëror, që sot mund të quhet rektori i universitetit, se s'kishim universitet, dhe drejtori i institutit në Ana Mbretnesh, edhe ky me kohën e sotme tani. Çfarë ndodh? Ishte antar i Këshillit Administrativ dhe ambasadori i Britanisë së Madhe ose i përfaqësuesi i tij. Tani çfarë ndodh? Ne kemi akoma ambasadën britanike këtu. Po, shteti shqiptar tani e ka këtë pronë. Nuk mund ta tjetërsoj. Do të thënë, kjo është e patjetërsueshme. Nëse tjetërsohet i ikën shtetit. Tani, trashëgimtarët e kësaj nuk mund të kërkojnë trashëgimtarët e kësaj tjetërsimin e, nuk mund të kërkojnë të t'ju kthej shteti shqiptar pronën. Sepse ka qenë vullneti zonjës Karnavon që kjo pronë t'i shkoj si dhurat shtetit shqiptar. Dakord jam me ty, po Vladimir Kosta si doli pronar. Tani, si hyri në çfarë ndodhi? Pas vitit 90 u riaktivizuan këto fondacionet e këtilla. Për shembull Ari Fullsi. Po. Ari Fullsi kemi fondacionin sot që mban dhe administron shkollën Ari Fulls. Qartë. Për fondacionin Herbert u bën një, po ta quajmë komplot e shtjeje, u eshtë. Se ky fondacion duhet ishte reaktivizuar. Se shteti shqiptar i Enver Hoxhës i ndryshoi destinacionin ndërtesës përdorimin, po nuk e preku truallin, as ndërtesën, e la siç ishte. Madje dhe vendimi i komitet ekzekutiv, i bashkisë, do me thënë, Tiranës, po ta quajmë kështu,
për shitjen që i bëhet familjes si më thot, nga lindja kufizohet për truallin e bibliotekës Karnavon. Ku është biblioteka? Pra, shteti shqiptar vazhdoi ta njihte me emrin bibliotekën, me emrin E konteshës angleze, shteti e Verogjes. Se shteti e Verogjes kështu bënte, lojtë dy fisht. Këtej shante imperializmin britanike, këtej amerikan, kurse për shembull trualli konsulatës amerikane në Korçë nuk u prek 50 vjet, dhe kaloja çdo ditë aty se kam lindur e jam rritur, dhe kjo nuk u prek, as sheshi përpara. Do me thënë, ai, atë që e ka ruajtur e Verogja tashti, ka detyrim të ruaj shteti shqiptar i sotëm. Pra, kemi një vazhdimsi këtu në ruajtjen e dignitetit shtetit shqiptar, nga mbreti Zog, te Verogja, dhe vjen pasaj shteti pas të dhjetës. Tani ka që ne jemi para një fakti të kryer. Tani ne jemi këtu, që duhet i ka përshpërveshi këta 3 bura, që kanë poste sot dhe kanë detyrime si pas statutit fondacionit. Dhe ti thuash, nuk duhet të them me gjuhën që të thështë e Verogja, se Verogja të thështë o që mirësheni, do t'i thështë. Dhe të të janiste. Kryetari shtetit, i pari, ke detyrime. Kryeministri, i dyti, ministri drejtësisë i treti, ambasadori angles, ose përfaqësuesi i tij, fondacioni Herbert riaktivizohet, merr në administrim truallin dhe ai truall përdoret për qëllime kulturore të shtetit shqiptar, siç është nisur. Tani, të gjitha veprimet që ka bërë Vladimir Kosta, duke blerë, duke shiture, janë nul nga ana juridike. S'ka asnjë vlerë. Janë veprime juridike absolutisht pavlefshme. Por është duke nxjerr banorët nga shtëpia vet. More banorët s'më duhen mua më duhet interesi publik. Unë do me thënë ne i kemi linjat e ndara. Ti ndjek linjën e interesit të qytetarëve, që është një linjë shumë fisnike. Sa ta erdhën dhe u ankuan në redaksin tonë. Kurse unë ndjek linjën e interesit publik. Të dy linjat shkojnë paralel, nuk është e përplate. Tani, këtu, piknisja është kjo. Unë do qoj një dosje në prokurori për këtë. Prokuroria duhet të ndërhyjë këtu dhe është bërë një mashtrim. Ndaj kujt? Është bërë një mashtrim. Ndaj kujt do ta dorëzosh dosjen në prokurori? E gjen prokuroria vetë. Dosjen e dorëzon pa ditur, pa të kallëzuar emrat, prokuroria e dorëzon me veprën penale dhe prokuroria ka detyrim të gjejë ata që kanë bërë, sepse mashtrimi është bërë për të marrë pronën e shtetit. Është bërë një mashtrim, mo. Është fshehur fakti që është dhurat me kusht. Do me thënë, jepet si dhurat me kusht që shteti shqiptar mos e tjetërsoj ta përdor për qëllime kulturore. Këta nuk thosh ka që do bëhet një kull aty. E kanë fshehur, i ka parashikuar ajo, ka thënë që e humb shteti shqiptar të drejtë. Tani, këta zotërinj shikojmë, e kanë prokurorin me vete, se kanë. Por, nuk mund të esh kryeministri, nuk mund të esh presidenti, nuk mund të esh ministri drejtësisë, nuk mund të esh ambasadori britanik. Se është statuti fondacionit që i detyron. Është i botuar në fletorën zyrtare të 16 marsit 1937. Është dokument. Është respektuar nga 2 regjimet kundërta. Nuk ka më të kundërt se Enver Hoxha dhe Ahmet Zogu. Ja këtu bashkohen. Po erdhi demokracia dhe ne u paditëm me 200 milion lekë dëmshpërblim, vetëm se i ndenjëm halli qytetar nga mbrapa. Sa që ti themi? Që ti themi shikuesve, sepse ne dim shumë mirë përgjigjen që do t'i japim Vladimir Kostës. Po s'është që letë se gjykatet këtu janë. Po shikuesve çdo t'i themi, pse, si, qysh, tek. Shiko tani si ka parashikuar të gjitha zonja Herbert. Në testamentin që ka bërë, ajo thotë, unë dua thotë që është anglisht, po, unë dua që po e përkthej unë shpejt këtu. Unë dua thotë që kapitalit investohet në emrin e tyre, pa në emrin e kujdestarëve që ka lënë ajo, për qëllime të formimit të një fondi. Fondi Herbert. Po. Pra, dhe të ardhurat thotë,
të përdoren për qëllime edukacionale, pra si mund të themi arsimore, kulturore, ose qëllime të tjera, të cilat ata i konsiderojnë si përparësi për popullin shqiptar. Kujdestarët e kupton, do me thënë, duhet të ekzistojë si pronë e shtetit shqiptar, thot kjo, Qartë. që e ka lënë pasurinë. Po, në këtë rast, ky që ne ka paditur ne, s'mund ta quajmë kujdestar ne? Apo? Jo, më ky s'është kujdestar, ky është uzurpatori. A këtë mund ta quajmë uzurpator? Shiko, unë i përdor termat me shumë kujdes nga ana juridike, në dritën e statutit fondacionit Herbert dhe në dritën e testamentit të zonjës Herbert, çdo tjetërsues i kësaj prone është uzurpator, duke filluar që nga stëniprit e saj, që kanë hedhur firmën me mendje lehtësi, e në vazhdim të të tjerët. Në këtë kuptim, se unë s'dua të fyej njeri, po ka terma të saktë për ata që bëjnë veprime të tilla. Kurse kjo është një çështje penale, nuk është çështje civile. Kjo zgjidhet duke e marrë prokuroria në dorë këtë çështje për veprën penale të mashtrimit, më pasoj humbjen e pasurisë publike. Dhe ky është një krim mashtutës, si quhet në gjykatën juridiko-penale. Sepse pasojat e këtij krimi po vazhdojnë dhe sot, nuk u ndërpren. Kanë vazhduar që në momentin që ka dalë vendimi i Këshillit të Kompensimit Pronave, që ka njohur pronar këta anglezët. Kur pronari i kësaj është shteti shqiptar, por me kusht. Do me thënë. Pra, rrjedhimisht nga kjo që sapo na sqarove që është një dhuratë me kusht dhe nuk mund të tjetërsohet, i bie që dhe kjo padia si shumë veprime të tjera është nul juridik? Shiko, padia nuk është nul, sepse padia është një mjet ligjor që e vjen në lëvizje çdo njeri për të mbrojtur një të drejtë, një pretendim që mendon se i takon. Gjykata pastaj gjykon. Padia është një akt që vjet në lëvizje, domethënë vjet në lëvizje nga gjykata. Me çfarë shtetimi? Sepse këtu po kuptojmë që është një pronë që i përket ende shtetit shqiptar. Ende dhe gjithmonë. Ende dhe gjithmonë shtetit shqiptar. Dhe neve për të mbrojtur një të drejtë, ndoshta dhe pronën publike, por dhe familjen që ja ka bler po këtij shteti me lekë në dorë, ne sot paditemi, më saktë në datën 4 dhjetor, paditemi dhe na kërkohet 200 milion lekë. Pse? Padia, dëgjoj, që del një qytetar, bën një padi, ka dhe kundër padi. Bëhet dhe kundër padi. Patjetër. Të një ligjit dhe drejt në kundër padis. Patjetër. Ky zotëria i ka ecur me gjyqe, me padira, me këto, me... Ky arrin bile të manipuloj dhe gravitacionin. Fluturojnë... Që do të thot? Po jam që di unë, kaloj a i dita ndej nga palati këti, kur fluturoj një vajzë nga lartë, tani nuk është cinike të thuash, edhe s'mara vesh qaru me policia e këto, apo nga që është kulla e qelit edhe... është strejtave. E bjen nga qelit, kështë. Kjo është mësuar tjetës, edhe letrat e ati palatit, se si ka është. Të kullës qelit flasim gjithmonë, no? Po se... Disa herë kanë dashur t'ja konfiskojnë atë palatin e madh. Se ne jetojmë tu tani dhe kalojmë aty, shikojmë njëre kështë rrethuar, kur ishte Ilir Meta kryeministre, kështë rrethuar policia. 2001 flasim. Po 2002 a diçka e tillë. Donin ta konfiskonin për mos pagim detyrime, mos pagim detyrime. Po, qartë. Tani Edi Rama i premtoi që do t'ja rregullonte ato letrat e pallatit. Po bëj fjalë për një 3-4 miliard lekë shumë të vjetra. Se si beri tani. Merë këtej, futa atej, paguaj këtej. Po që të na marri neve 200 milion për t'ja futur detyrimeve që ka, thua? Se s'po e kuptojmë, që është 200 milion që? Dhe pse 200 milion dhe jo 200 milion euro? Pse jo lekë, pse lekë dhe jo euro?
pse jo 1 euro, po 200 milion. Nuk e kuptoj më pse. Si deputet ai, Çdo të thotë 200 milion. Ish deputet. Ish deputet ai e di që në gjykatat shqiptare punohet me lekë. Kjo është korrekt. Nderuar shikues, ishte zoti Kastriot Myftaraj, i ftuari i këtij edicioni special të dosjes investigative për të na sqaruar disa gjëra më shumë rreth pronës që u bë sebeb i një investigimi tonin për hallin e qytetarëve, ndaj cilit reagoi me një padi, ish deputeti Vladimir Kosta, biznesmeni Vladimir Kosta, qytetari Vladimir Kosta, dhe neve na kërkon 200 milion lekë me arsyetimin se i pasemi prishur Terezin. Sot u hap si pari i një sqarimi të gjerë, më të detajuar, i kësaj teme, i kësaj prone, kujt i përket dhe se si arriti deri në këtë farë pike kjo çështje. E falenderoj Kastriot Myftarajin për prezencën e tij në studio. Faleminderit për ftesën. Dhe për sa i përket kësaj padie që kam rritur në dyert e Çenolluanit, i themi shikuesve që ekipi i juristëve po punon për një kundërpadi, ku ne patjetër do të paraqitemi në gjykat me të gjitha faktet, provat tona rreth kësaj çështjeje dhe rreth padicit ton zoti Vladimir Kosta, por gjithashtu thash njëkohësisht po punohet dhe për një kundërpadi ndaj padicit ton, sepse është një çështje totalisht e padrejtë. 200 milion lekë është çmimi i mbylljes së gojës që po na kërkon të vendos Vladimir Kosta dhe jo çmimi i tronditjes së tij psiqike, siç e ka shprehur dhe në letër që është tronditur. Kjo ishte puntata dosjes investigative për ditën e sotme, bashkë do të rishihemi në të njëjtën orë të enjte në ardhshme. Natë mirë.